Ata që kanë sulmuar Rusin do të përgjigjen. Kështu është shprehur ambasadori rus në Shtetet e Bashkuara, Anatoli Anatov. Sipas zyrtarit rus, Vladimir Putin ka formuluar një përgjigje ndaj inkursionit të vazhdueshëm Ukrainës në rajonin e Kurskut. Dhe ata që janë përgjegjës për sulmin ndaj Rusisë do të ndëshkohen. Unë ju them, sinqerisht, se presidenti ka marrë një vendim. Jam i bindur plotësisht se të gjithë do të ndëshkojnë ashpër për atë që ka ndodhur në rajonin e Kurskut. Komentet e Anatov, i cili nuk dha detaje të mëtejshme mbi planet e Putinit, erdhën pasi kreu i Kremlinit mbajti një takim me zyrtarë të lartë, përfshirë guvernatorët e rajoneve kufitare mbi dy javë pasi Ukraina nisi sulmin e saj rufe, inkursioni më i madh në Rusi nga një fushi e huaj që nga lufta e dytë botërore. Nga ana e saj, Ukraina nuk i ka ndalur sulmet ndaj territorit rus. Në shënjestër këtë herë ishte një anije e madhe mallrash, e cila është djegur plotësisht. Sipas informacioneve të pakonfirmuara nga kanalet ruse në Telegram, ania dyshohet se është sulmuar nga një raketë ukrainase Neptun. Ukraina po sulmon gjithashtu qëllimisht furnizimet e karburantit të ushtrisë ruse në Brëndësi. Edhe një port i madh në Rusinë Jugore është goditur. Ukraina po zhvillon një fushatë ambicioze me dron me rreze të gjatë kundër infrastrukturës kritike në Rusi dhe tashmë ka goditur më shumë se 200 objektiva. Të martën ajo nisi një sulm të madh në Moskë dhe dërgoi dron në rajonin arktik të Murmansk, më shumë se 1600 kilometra larg ku bazohen bombarduesit strategjik rus. I ashpër në qëndrimin e tij është edhe njeriu kyç në Kremlin, ish presidenti rus Dmitri Medvedev. Në Telegraf, Medvedev thekson se Ukraina do të shkatërrohet si Sodoma dhe Gomora, dhe demonët do të bien në mënyrë të pashmangshme. Dënimi nuk do të vijë në të ardhmen e largët pas kalimit në botën tjetër. Përkundrazi, dënimi do të jetë toksor, mizor, i dhimbshëm dhe do të përmbushet së shpejti, shkruan Medvedev në Telegram.